tonë. Sepse ideja nuk është të përqajmë, ideja është të bashkojmë, ideja është të rasim në unitet. E si ka mundësi të përqajsh, kur në zemër jemi njës, ndaj të vetmit përëndi, cili na ka kriju gjithve ne besojmë këtë gjë. Kështu që ne nuk du të lejojmë asë një loj përqajmë, në fakt, ne kemi ftuar edhe prirës fetare, edhe nga religionet tjera. Se dohet të punojmë më shumë në ndërtimin e paqes edhe ripajtimit në popullin tonë. Pa tjetër. Lanim tani edhe tek Darka e Lamës, që është eventi, le themi, që e përmbyllet, për kufizon këtu, që bëhet publike në fakte dhe është gjithmonë në vëmendje për këtë vit, do të organizohet dhe si do të bëhet? Këtë djel, me 16 tetor, ne kemi organizuar një takim të veçantë, është në ora 12, e kisha bashkësia popullit zotit, në Prishtinë. Presim shumë vetë, në fakt ka shumë që kanë konfirmuar prezencën e tyre, si simbolizohet kjo takim ose kjo fest. Në fakt ne vim, kemi një program, dhe i gjithë programe është pa tjetër drejt përëndis, ne jemi mirënjohës me këngë lavdërimi, adhurimi, me një mesazh që fletë për mirënjohjen dhe falenderimin, me një pjesë veçantë për fëmijët, kur ne falenderojmë Zotin njërë veçantë për gjeneratat e reja, edhe kjo është dita kur ne çdo herë vendosim të shprejmë mirënjohje për disa individ veçantë ata që kanë kontribuar drejt punës që ne bëjmë në Kosovë. Pastaj, i gjithë secili që vjen, ata që janë pjesë e kishës, ata që nuk janë pjesë e kishës, por që janë miqtë tanë, sjellin një ushqim të preferuar të tyre. Kështu që unë, kur të shkoj të dielën, do të dërgoj diçka. Po, çka kisha me sjell? Zakonisht është ajo që unë kam konsumuar gjatë tonë vitit, ajo që unë kam preferuar gjatë tonë vitit, ajo për cilën unë i kam shenë mirë një Zotit gjatë tonë vitit. Mund tjetë një mbërësie, mund tjetë një kilogram mollë, mund tjetë një shuj tjetër e veçantë. Ideja është që ne të vim, jo vetëm për të marë, për të vim, për të dhënë, për të këthy një bekim, si një ofertë, si një sakrificë, si një mirë njojë, nda e saj që Zotit ka siguru për ne gjatë tonë vitit. Flasim tani në Kosovë për krizën financiare, në për cilën mund të kalojme, besoj që është shqetësimi së cilës familje. Por hajde të lem anash një krizë të tillë edhe të vendosim të japim me aq pak që kemi, nuk ka rëndësi sa kemi, ka rëndësi me çfarë zemre, japim në mirënjohje ndaj asaj që Zoti siguron për ne, sepse ne si besimtarë të krishterë, besojmë fuqishëm që ai na e siguron bukën e përditshme. Normalisht. Edhe për këtë duhet të jemi mirënjohës. Patjetër. Shumë e bukur kjo, sidomos te pjesa ushqimeve që zakonisht njerëzit shkojnë për me marr, mirë po kësaj radhe edhe jep edhe merr dhe në këtë rreth le themi je edhe mirënjohës, po edhe bën mirë diçka. Ne nuk ka rëndësi nëse do vi presidenti apo kryeministri apo kushdo qoftë tjetër, ata do të sjellin diçka. Do të sjellin diçka. Ka të bëjë me statusin shoqëror, ka të bëjë me një zemër për ulëse për para përëndis. Pa tjetër. Po është do atë pyse edhe për këtë eventin pas saj, nuk e di në Mosgaboj, është një event në një hapësirë tjetër, jo ku është kisha, ku vim pas taj dhe figurat e larta politike dhe jo vetëm figurat publike të cilet kanë le themi një rol apo një rëndësi këtu në Kosovë. A sjellin diçka ato apo ja? Besoj që po, nuk disa kam drejt flasë për një event tjilë, për shkak se